Tash, një gjë të thonë. E da, e ka fillu me të sofju Trump aty? Goze, ma maj çik të kapelën se më gjaf vetja si çun pasarele kështu. Vene, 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 vene më vene më kaptin. Atë keqe, 500.000 lek duhen me ardhë polici. Që thoni ju, djelën e kalume të shqip, isha me i dasëm unë. Do i ikshim se do martohet me të BI, Bedriu, si e kishte, policia antidrogës. Edhe kisha lonë me këtë shefin e qarkullimit unë. Shkoj te veni takimit dhe e shoh këtë shkretin, ishte mbështet te i kazon plenash. O da e thash, ça bon kazon plenave tjera? Lana tha se më ka hik menja fare. Pse i thash unë? Aty te kryqëzimi tha vje erë Lana. E në da e ke dalë kazon plenave me zbuti thashe? Pa e, pa daj. Ja mërë tha, po pakën këtu vjera ushqim, tha kurse atje tha vjera haler bu. Ke shumë drejt daj e thash unë, po hajt me vrap se u flligji me Bedriu. Ti hyp makinës, ne tu unis. I thash, merre një telefonat Bedriun, pyete ku e ka shtëpinë se se maj men. Po mër tha, bjeri numrin ti tha se i folun. Ja bona numrin gati, thash, na, jepi yes. Yes. O polici thash, jepi no, jepi no. No. Or daj, a do me fol me Bedriun? Po më tha mu, jepi pra yes. Yes. Or gamor, bjeri me dorë. Me gisht me i fjalë, yesit. Se më çmene. Yes prap ky. E merr budalla, bjere këtu telefonin thash bjere. E ta kap telefonin, fillova të fol me Bedriun. O daj, thash, ku e ke shpinë ti se s'ta maj men neve. Tha, e ke parasysh tha rrugën e Elbasanit, po i thash unë. Funi i rrugës Elbasanit, po i thash unë. Rruga 4 shkurti, trak marun lekët mu. Eee. O e thash, kjo budalla bo vet. Ça 4 shkurti më thot ky mu mër daj, thash, ne jena në fund tetorit. Nese thash, ta mushi makinën tumlla se pas kena për të bërë rrugë gjatë. E tu nis të e mushë makinën tumllas, tu hec rrugës. Ram dy tre herë këne ka krapa, po u ngritëm prap. Hec, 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 thash po lexoj çik gazetën. Hap gazetën, Aman më çana janë bo këto gazetarë që u kanë lutë mëshme për zotin. Artikull me gërma të mdhoja. U prish Myslim Shyri. U prish Zogu parë. Ka nërmen me u prish në Skënderbeu. Po ky si do ja bëjmë dajta se ky është edhe për hekri. Nese, i thash këta janë budallej komplet, kështu se e kanë nisë do na prishin të gjithëve. Or tha unë s'po mor vesh qeverinë, thot shefi. Pse e vlla duhet me e prishë mas të me e gatit? Gatit e vlla direkt. Ah, ti pra men thash ta futi. Nese mo, heca, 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 rritëm aty të dasma, u futëm mren, po se takum Bedriun se të lallë më traskapit, buk në haj. I tu fut ane ka funi, fillun të horë të pi. Tashi, ane ka dopjo 16, Çohet shefi kështu, e ta nxjerr daja pistoletën, tha, për hajri qoftë çiftit. Do t'i na vetë në sedër gja e nuses, i të kap karabinën dajën. E gjujti gjithë karikatorin. I tha, shefo lene se e pas ka matë mos se ty, ky, i thash. Kush mër tha, po unë kam kallash makinë mër tha. I të shku me vrap te makinat mor kallash, e t'ja ras daja tre karikatora, da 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 da. U vun sedër prava i të kap daje mitralos të letë. Pa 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 pa. I thash daje, lene pas mua betë se që i ka më i mirë se ty. Ore tha, a kena 12.7 makine? Po i thash e kam montu te marmita, bjerë dhe marmitën këtu tha. Ta shkull marmitën unë, e montum te dritarja, e qa kishin para e mrapa, ta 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 ta. Do të që u vu prapë siklet ky, ishte duke montu antitankun. Po e pike zede. E ta mat baba. Knej. Or ti çun thash, mor qen me shtetin do më horë tek e tek ti thash. Prit më prit se kam ca shok në Elbasan unë tha. I ta kap shefi telefonin. Alo tha, har ça bane, mirë tha në Elbasanit. Mirë e kam ba, mirë tha. Pa si e ke ka, po, si e ke pas kamën? Mirë e kam pas dhe kamën, tha, po. Misini që ka të gjona që të kalon dhe aty në 97-ën. Ime erdhën, tha, ime. Edhe erdhën ja 10 ime për i herë. Tak se dritë në çme në pare, po. I të hyp daja tanksit sipër, E ne filloi. Lale thash atë kodrën se s'po mrika mirë ajo aty. Ishte katra kështu, hyni nuj komplet. Nese mo, masi demonstrate paqerujtëse e në kundra armëve në Librazhd, U kthyem se u bë me turp vlla, kom robi aty, vetëm banakieri që po vidhte dhuratat. Ikëm ne u kthyem Tiranë. Të nesërmen mëngjes tashi unë, tu pi rakin mëngjes aty në komisariat. Çfarë do bëjsha? Kur shoh Bedriun, mos tash më kapi, ja fus vrapit ne. Hajde, hajde këtu dhe hajde. Pas herë ma bot kështu tha. I thash daj me ma bo hallall tash unë po e ne pimi çik shumë. Po mirë më vlla, kaq shumë kishit pi tha, sa mos me të marrë në dasëm. Kishim prish i dasëm Librazhd. Daje, tashi ju boni qejf, t'ja unë gjëj duartrokitjet fort fare, je fort fare, bravo, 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 bravo. Jemi daje. Vazhdoj, vazhdoj!